Krimi ndaj trashëgimisë kulturore në jug të vendit po merr përmasa gjithnjë më të mëdha ndërsa organet shtetërore heshtin. Hajdutët e trafikantët e veprave të artit kanë grabitur ndër vite të 30 objektet që ka rrethi i Gjirokastrës, kryesisht kisha por dhe xhami. Më të sulmuarat kanë qenë kishat e manastirit e shpallura monument kulture, nga Pogoni deri në Dropull, nga ku janë marrë këmbanat, ikonostaset si dhe objektet të tjera qindra vjeçare, me qëllim trafikimin kryesisht jashtë vendit. Vlerat e këtyre ikonave dhe sidomos të kësaj dege të ikonografisë, një në kudo, një në shkollat që kanë punuar këtu edhe kemi piktor me emra që i ka marrë dhe historia e artit. Për shumë, Onufri Kiprioti është një nga piktorat një historia e artit. Por ndonë se vlerat kombëtare po rënohen, nga strukturat shtetërore nuk është marrë asnjë mas, madje nuk është bërë asnjëherë inventarizimi i këtyre objekteve. Para viteve 90, të gjitha ikonat ishin të sistemuara pranë degës së monumenteve. Pas viteve 90, këto shumica e tyre u shpërndan përsëri në kishat. Një rigrumullim i tyre do t'i shërbejë ruajtjes. Policia e Gjirokastrës ndërkohë ka angazhuar dy sektor, ato të vjedhjes së pronës dhe luftës kundër trafiqeve. Por ndër vite janë arrestuar 8 persona, të cilët kanë marrë dënime qesharake. Dënimi ka qenë 6 muaj deri në 8 muaj pasi në vlera që është përcaktuar ka qenë minimale. I është drejtuar me një letër autoritetit përgjegjës të kulteve fetare që t'na vënë në dispozicion të gjithë inventarin e kishës dhe çeftikatat e ikonave apo të ikonostaseve që kanë nëpër kisha. Deri në vitin 2005, në mbrojtje të monumenteve në jug të vendit ishin 35 kujdestar, vendet e punës së të cilëve aso kohë u shkurtuan. Deri pak kohë më parë, Greqia ishte destinacioni kryesor i trafikimit, ndërsa aso fundmi nga specialistët mësohet se po tregtohen edhe në Shqipëri, duke u bërë pjesë e muzeve të vilave.